Shqipëria renditet në vendin e 131 mes 228 shteteve sa i përket prodhimit të brendshëm bruto, gjë që mat edhe nivelin e varfërisë. Kjo konstatohet në raportin The World Factbook të Agjencisë Amerikane të Inteligjencës. Sipas raportit të CIA-s, produkti i brendshëm bruto për frym në Shqipëri është rreth $8.200, një nivel ky pothuajse i njëjtë me vende afrikane të botës së tretë si Namibia e Tongo. Për këtë shkak, raporti i CIA-s klasifikon vendin tonë si një ndër vendet më të varfra në Europë. Përveç shtetit të ri të Kosovës, të gjitha vendet e tjera të Ballkanit e kanë produktin e brendshëm bruto për frym në kuota më të larta se Shqipëria. Në raportin e saj The World Factbook, CIA konstaton se edhe pse ekonomia shqiptare shënon rritje të lehtë, vendi është ndër më të varfrit në Europë, si pasojë informalitetit të madh në ekonomi dhe infrastrukturës së papërshtatshme të transportit dhe energjisë. Raporti thekson se remitancat, dikur një mbështetës i rëndësishëm i rritjes ekonomike, kanë rënë nga niveli prej 12% deri në 15% të produktit të brendshëm bruto. Sa i përket sistemit të taksave, në raportin The World Factbook, Agjencia Amerikane e Inteligjencës ka konfirmuar se kodi fiskal, mjaft kompleks, si dhe kërkesat e shumta për të licencuar bizneset, sjellin si pasojë klim të vështirë biznesi në Shqipëri. Sipas këtij raporti, një tjetër faktor i cili kontribuon në shtimin e vështirësive për tërheqjen e investimeve të huaja, janë edhe problemet e furnizimit me energji së bashku me infrastrukturën e amortizuar. Në përfundim të raportit të saj, CIA thekson se vendi do të vazhdojë të përballet me sfida për shkak të rritjes së borxhit publik, duke qenë se ka tejkaluar limitin ligjor të kuotës prej 60% të produktit të brendshëm bruto në vitin 2013.